une aubaine pour beaucoup d'Albanais après des années de crise. Ujëra të kristalta, hotele shik dhe një ndjesie vërtet mjekëmbëtie. Këtë ofron Shqipëria turistëve të huaj, e puar në një reportazh të televizionit francez TF1, kushtuar vendit ton, të cilin nuk goron ta përshkruaj si riviera tjetër, ndryshe nga tonë Europë dhe më gjerë, si një paketë çmimi 2-në-1, pra paguan dy herë më pak, teksa konstatohet një bum turistik në Shqipëri, për cilët në të njëtën kohë befasia me ritmet e shpejta të zhvillimit, një vend i dalë nga diktatura, me një reputacion jo të mirë, ajo është kthyer në një Eldorado të turizmit në Europë, siç thot prezantuesi. Uthar tashmë po vijnë nga e gjithë bota, theksohet në reportazh. Vitin e kaluar ishin 10 milion, dy herë më shumë se përpara 2 vjetësh. Gazetarët ndjekin mutimin e një grupi turistësh në jug të vendit, teksa kujton se ky bum pason vite të tëra krize ekonomike, ndërsa tani ajo që ofrohet për të huajt janë bukuritë pafundme, por edhe investimet cilësore, plazhe të mira, ndërsa analizohet edhe cilësia e ushqimit dhe shërbimit. Në fokusin e agjencisë së udhëtimit ka qenë zona e Marës, por edhe pjesë të tjera të jugut shqiptar, teksa nënvizohet se këtë vit, sipas shifrave zyrtare, flitet për mbi 1.1 milion turistë më shumë se vitin e kaluar. Tregohet se si në Imar, banorët kanë nisur ta kthejnë masivisht vëmendjen tek turizmi, të cilin e përshkruajnë si sektorin më të mirë për ta. Një nga turistët e intervistuar francez thotë se nuk kishte qenë më parë, por ka mbetur befasuar nga mikpritja e njerëzve dhe bukuria e zonës. Është më lirë se rajonet e tjera, kur shkoni në Itali do të paguani shumë më tepër. Në hotelet që kemi frekuentuar në Kroaci kemi paguar shumë shtrenjtë, krahasuar me cilësinë e hotelit. Përshkruhet si prallore nga gazetarët Riviera Bregdetit të Sarandës, me ujë kristal, panoramë bukurie qetësi, ndërsa nuk mungon edhe një vëzhgim mbi kodrat pranë Bregdetit ku po investohet kryesisht në ndërtimet e resorteve, hoteleve apo lokaleve. Evidentohet për kështu një tipologji gastronomie dhe shërbim ndryshe, e mbështetur në prodhimin bio të zonës, gatime tradicionale, apo fakti që produktet e bulmetit vinë direkt nga fermat e kafshëve të zonës, ndërsa përdoren frutat e perimit të sezonit, veçanërisht bie në sy ëmbëlsira me krem, byrek me qumësht, mish i shpendëve dhe të tjera. Nuk i shpëtojnë vëmendjes e gazetarëve francez as festat e hareshme të natës me magjinë e adrenalinës nga muzika, ndërsa vërejnë se ndihet ndryshimi vit pas viti, teksa thonë se çmimet i shkojnë cilësisë së ofruar gati europiane, madje janë edhe më të lira se në vende të tjera të njohura të kontinentit, duke përmendur deri dhe Ibiza. 12 milionë de vizitorë.